وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد ما من الله تمشر وست مشر بارسد Zotin e botrave e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dhe udhëzon Allahu nuk ka kush që humba të përveç tij. E kë humba ai nuk ka kush që udhëzon atë përveç tij. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut, i vetëm pa shok, atij takon pushteti. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, është rob dhe i dërguar i tij, e plotësoi amanetin, e këshilloi ummetin dhe luftoi në rrugën e Allahut derisa i erdhi vdekja. O ju që keni besuar, keni frikë Allahun me një frikë të denjë dhe mos vdisni vetëm se duke qenë musliman. O ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj që në emrin e tij përbetoheni. Ruajini lidhjet parafisnore se ai Allahu është mikëshyrës mbi ju. Me të vërtetë fjala më e mirë është fjala e Allahut. Kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Punët më të këqija janë shpikjet në fe. Çdo shpikje në fe është humbje dhe çdo humbje do të çon në zjarrin e xhehenemit. Allahu na ruaj prej tij. Vëllezër dhe motra, nëse shikojmë dhe meditojmë në krijesat e Allahut të lartësuar, do të shikojmë çudi dhe habi. Do të shikojmë që me të vërtet Allahu i lartësuar është ashtu siç e ka përshkruar veten e tij, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. A nuk e din ai se kush është krijuesi, i cili njeh çdo gjë me imtësi dhe është i gjithë informuar. Allahu i lartësuar, krijuesi jonë. Po të shikosh sa njerëz kanë tokë, sa gjallësa kanë tokë, sa gjallësa kanë det, të gjitha i furnizon krijuesi i gjithësisë. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allahu është furnizuesi i fuqishmi, i plot fuqishmi. Vlla dhe motër, medito me mua vetëm në bukën që ne hajmë. Sa njerëz Zoti i gjithësisë ka bërë shkak që ajo buka të cilën ne konsumojmë të shehen prej saj. Filloje qysh tek bujku i cili e mbjell grurin. Më pas ai përfiton merr çmimin e saj. Më pas kalon tek ai i cili e blun. Kalon tek forgjiu e në fund përfundon tek ti që ushqehesh me të. Pra disa njerëz varg përfitojnë dhe atë ushqimin që ti ha, pra ata përfitojnë dhe ushqehen e kanë mjet jetese. Vlla dhe motër, Zoti i gjithësisë ka bërë që për disa njerëz ushqimi i tyre, risku i tyre të jetë në det, peshkatarët. Ka bërë që për disa të tjerë risku i tyre të jetë në ajër, pilotët. Dhe ka bërë Zoti i gjithësisë që për disa të tjerë risku dhe furnizimi i tyre të jetë në thellësinë e tokës, ata që punojnë në minjerë. Për disa të tjerë, Allahu i lartësuar e ka bërë që mjet jetese i tyre është pikërisht
kurimi i disa smundjeve të këqija, edhe pse ato janë të këqija, por për disa mjekët e kanë mjet jetese. Ka bërë Zoti i gjetësisë që për disa të tjerë mjet jetese të jetë dita e gëzimit, martesa e një çifti. Ata kontribojnë në ditën e festës gëzimit të tyre. E Zoti i gjetësisë për disa të tjerë ka bërë që mjet jetese të jetë hidhrimi ndoshta i dikujt. Ai punon me ka punë që hapvarret e kështu me radhë. Allahu i lartësuar është Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin. Allahu është furnizuesi i fuqishmi, i plot fuqishmi. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Ne kemi ndarë ndërmjet njerëzve mjetet e jetesës. Puna, vlla dhe motër, ka një rëndësi tepër të madhe në fenë tonë. Ka një pozitë tepër të rëndësishme, me kusht që ajo punë të cilën ti e bën të jetë halal, të jetë ashtu siç kënaqet Allahu i lartësuar. Zoti i gjetësisë për punët në përgjithësi thot në Kur'an: Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Cili do mashkull apo femër që bën vepra të mira, duke qenë besimtar, do t'ja mundësojmë atij një jetë të mirë. Vllai i nderuar, motër e nderuar, Allahu i lartësuar përmend në Kur'an ku thot: Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Përmend Allahu i lartësuar në fundin e surës Muzammil, thot Zoti i gjetësisë e di që një pjesë për jush do të jenë sëmurë. Një pjesë tjetër, thot Allahu i lartësuar, do të jenë të përhapur në tokë për të kërkuar mirësitë e Zotit, pra në kërkimin e riskut, në punë. E një pjesë tjetër, thot Allahu i lartësuar, do të jenë në luftë në rrugt të Allahut. Kur vjen Kurtubiu, njëri prej shpjeguesve të Kur'anit, kur flet për këtë ajet, thot Zoti i gjetësisë ka barazuar midis këtyre tre kategorive të njerëzve. Pra ai që është smur, thot, ai i cili është në kërkim, është në punë, dhe personi tjetër i cili është në luftë në rrugt të Allahut. Pra Zoti i gjetësisë barazon ka midis atij i cili punon që ka në punë dhe midis atij i cili është në luftë në rrugt të Zotit gjetësisë. Pra puna pas ka një pozitë të mirë, pas ka një pozitë të lartë. E po të shofësh pejgamberët e Zotit, profetë të Allahut lartësuar, kanë bërë punë të ndryshme. Filloje për shembull tek Ademi alayhis salam, pejgamberi i Zotit, ka qenë bujk. Kalon më pas tek Nuhu alayhis salam, i cili u mor me ndërtimin e anijes. E më pas kalon tek profetët e Zotit Musa alayhis salam, i cili punoi si punëtor, si roje, si bari. E më pas kalon tek Zekaria alayhis salam, i cili punoi si marangoz. E Idrisi alayhis salam, i cili punoi si robashepës. E Daudi alayhis salam, i cili punoi si farktar. E profeti sallallahu alaihi wasallam, të cilin e përshkruan Aishja, thot ai qepte edhe rrobat në shtëpi, e bonte edhe punë të shtëpisë, pra siç mund bëj ndonjëri prej jush. E profeti sallallahu alaihi wasallam përmend se për gjithë profetët e Zotit kanë ruajtur bagtit. I thanë, po ti jo i dërgumi Zotit? Tha, edhe unë në Mekke, pra kujton të atë kohën kur ishte në Mekke, që kishte ruajtur barit. Pra puna nuk është turp, puna është nder. Nuk ka ngrënë ndonjëri ushqim më të mirë, pra më të pastër, se sa i cili ha, pra prej punës dorës ti, prej djersës së ti. Prandaj edhe Daudi alayhis salam hante prej punës së dorës së ti, edhe pse ishte njeri që ishte në pushtet, por preferonte që ushqimin e tij ta hante prej djersës së tij, prej mundit të tij. E me të vërtet, pra nuk ka ushqim më të shijshëm e më të ëmbël se sa ai që hahet me djersën e ballit. Një herë profeti sallallahu alaihi wasallam ishte me shokët e tij, ndërkohë aty pranë kalon një burr që duke që ishte i zellshëm dhe punëtor i madh.
e shokët e profetit a.s. thanë, sa i zellshëm, thanë, sikur ta kishte këtë zell pra për luftë në rrugt të Allahut. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, nëse ka dalë, e kërkon, tha, riskun, punon, për fëmijët e tij të vegjël, pra për t'i ushqyer, tha, ky është rrugt të Allahut. E nëse ka dalë, tha, e kërkon që të ushqej, ka prindrit e tij të moshuar, kërkon të ushqej prindrit e tij, tha, ky është rrugt të Allahut. E nëse ka dalë, tha, kërkon që mbaj veten e tij, pra mbroj veten e tij, ky është në rrugt të Allahut. E nëse ka dalë, tha, për të mburr, për sy e fajësie, për të mburr, për të treguar arrogant, atëherë tha, ky është në rrugë të shejtanit. Ky transmetim përmendet tek Taberaniu dhe Sheikh Albani thotë është i saktë. Allahu i lartësuar në porosit në Kur'an ku thotë wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Kërko, thotë Allahu nga ato gjëra që të ka dhënë, syno botën tjetër, por asesi mos e lër pjesën tënde të dynjas. Pra edhe çështjet e dynjas, Zoti i gjatësisë nuk thotë që me i lëm. Detyrimet ndaj të Madhit Zot me i kry, adhurimet ndaj Allahut të lartësuar me i kry, por më pas mos me harru edhe pjesën që takon dynja me u përpjek, se Zoti i gjatësisë ka porë që ne të jetojmë këtë dynja e duhet me u përpjek, duhet me jetu. Dhe normal, nëse njeriu përpiqet i merr shkaqet i mbështetet Allahut të lartësuar, Zoti i gjatësisë ja mundëson atij dhe ja lehtëson çështjet e jetës. Profeti alayhis salam nxiste për punë. Madje profeti sallallahu alaihi wasallam edhe i vlerësonte ata të cilët merreshin me insenat, merreshin me një punë, pra nuk rinin batall. Njëherë shkon njëri, ishte roba shefës, shkon dhe e fton profetin alayhis salam për ushqim. Në shenjë respekti profeti alayhis salam ju përgjigj. E shkoi hëngri me të ushqim. Dhe kjo tregon që profeti alayhis salam i vlerësonte njerëzit e punës. Një herë tjetër, një kasap shkon e shikon profetin alayhis salam, pra që duke në fytyrën e tij që ishte i uritur. Shkon tek shtëpia e tij, urdhëron që të përgatitej ushqim dhe shkon e fton profetin alayhis salam. E i dërguar i Zotit ju përgjigj. Po shikosh momentin kur ndërtuan xhaminë e profetit alayhis salam. Profeti sallallahu alaihi wasallam e vlerësonte edhe atë ustaj, pra që ishte më i shkafti, e më i përpik në atë punën e tij, saqë i thoshte shokëve të tij, jepja një atij, ato mjetet pra tullat, që çat ndërtonin, jepja një filanit, sepse pra e vlerësonte atë. Ai ishte më i aftë. E kështu, po të shofësh tek Omeri, Zoti qoftë i kënaqur prej tij. Thotë unë shikoj njeriu dhe e shoh, pra e vlerësoj. Më pas kur e pyes, i them me çfarë merresh? Thotë pa punë. Atëherë bi, thotë ajo, hejpja e tij në syrin tim. Pse se njeriu duhet të përpiqet. Besimtari duhet të përpiqet. Ne jemi në këtë dynja, duhet me u angazhu. Mos me nejt asnjëri, pra ashtu siç edhe profeti sallallahu alaihi wasallam përmend pra për ata të cilët i kërkojnë njerëzve. E kuptohet prej hadithit që do të vinë ditën e gjykimit me shenjë në fytyrën e tyre. Është më e mirë për njërin që të shkojë të marr, pra në atë kohë dilnin me bodru. Më mirë të marr litarin pra të shkojë të bëjë dru e të dalë të shes, e prej tyre të shihet se sa t'ju lyp njerëzve, t'ju kërkoj njerëzve. E sot, ndoshta një punë tjetër, një punë ndoshta më rëndom të më thuash, por nuk ka punë që është turp. Përderisa është halal, çat do lloj pune tjetë, besimtari duhet që të angazhohet, të përpiqet këtë dynja, të ruaj veten, kujdeset për veten e tij, kujdeset për familjen e tij. E lutim Zotin e gjatësisë që ta bëjë për atyre që përpiqen në dynja duke synuar pra një jetë të lumtur e në fund një jetë të lumtur në botën tjetër që është lumturia e përjetshme. Allahu e shpërblet të mirë.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Me emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirëdorësit. Jo se është çështje që nuk duhet flasim për të. Patjetër që është ndër çështjet kryesore që duhet flasim. Por nga që fjalët ndoshta para atyre pamjeve që shohim dita ditës në rrjetet sociale, në media, ndoshta janë të tepërta. Prandaj edhe nuk di besimtari më se çfarë thot. Por ne të kujtojmë një ngjarje në kohën e profetit alayhis salam, ku 70 prej shokëve të zgjedhur të profetit alayhis salam, hafiza të Kuranit, i kërkojnë disa fise të merrnin si mësues të Kuranit. E profeti alayhis salam i zgjodhi këta si delegat që të shkonin të mësonin. E ata shkun e i pren bes, i vran që të gjithë. E nuk e kanë pa profetin alayhis salam ndonjëherë më të pikëlluar, më të mërzit sa ai moment kur ka ardhur ai lajm. Është lut kundër atyre fiseve 1 muaj të tërë. E arma më e fortë e besimtarit është lutja. Lutja drejtuar të Madhit sot. Kur shikojmë ato pamje, pra të cilat e hidhrojnë çdo njeri, jo vetëm çdo besimtar, por çdo njeri që ka qoftë edhe pak ndjenja njerëzore, atëherë nuk mbetet gjë vetëm se lutja. Me ju lut Allahut lartësuar çdo njeri prej nesh, me i këshillu edhe familjarët tanë, të afërmit tanë, që me i kujtu ata besimtar, ata njerëz, ata fëmijë, ato gra në Gaza, me i kujtuar në lutjet tonë. Dhe patjetër, çdo njeri prej nesh le të shikojë tek vetja e tij çfarë duhet që unë të bëj, të afrohem tek Zoti i gjetësisë, që të jem prej atyre që më pranohen lutjet. E të përmirësojmë vetët tona, e vazhdimisht t'i kujtojmë me lutje, e lutim Allahun e lartësuar që t'i ndihmoj. E lutim Zotin e gjetësisë që t'i shpëtoj. E lutim Allahun e lartësuar që armikun e tyre t'a shkatroj. E lutim Zotin e gjetësisë që t'i shpëtoj ata fëmijë, t'i shpëtoj ato gra. E lutim Allahun e lartësuar që t'i shpëtoj ata njerëz të pafajshëm. Zoti i gjetësisë thot në Kur'an: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وأقم الصلاة وإقام الله أكبر الله أكبر